ekzekutimi me 20 plumbaj biznesmenit të bujtinave Ferdinand Polia të murkurën në Shkodër mund të jetë bërë nga vrasës me pages. Policia po verifikon të kaluarën e viktimës në Italiku 32-veçari, njohur edhe si nartë Polia, në vitin 2011, bashk me 8 antartë një grupi kriminal, u arestuan për trafik kokaine dhe shfrydzin prostitucioni në një lokal natë në trevizot e Italis. Gjatëtimi të autoritetëve italiane, Policia zbuloj edhe 2 vjedhje të kryera me dhun nga Polia, ku në njër i nga Shkodra ka mbetur i plagosur nga pronari i shtëpis. Pas qëndrimit i Itali, Polia është këthyrë në Shkodrë, duke u vendosur në Theth, ku njihej për aktiviteti në fushin e turizmit. A i shte aktiv në trajtimin e problematikave që ka zona, ndërsa kolegët e 32 vjeqarit në administratën e zonave të mbrojtura nuk kanë djeni që a i të kishte konflikte. Ata thonë se ishin takuar me Nart Polin vetëm dy orë për para se a i të ekzekutohin në pritën me armë. Nga mënyra se si komë në të konde me gjithë kolegjet nga anë atine nuk vërëm asë gjënë tjetër veç dhe bëzgjeshtën që ka karakterizu gjithmonë. Ne dje folme për planët që kena për, për sezonin turistik edhe për thejthin faktikisht. Dëshmitari që të dë tonde me 32 vjeqari në makinë nuk ka mundur të orientoj drejt një piste jetimi për motivin. A i ka thonë se në momentin që autori kishte prerë rrugën, kishte pjutur nartë Polin nëse i njithë e atë njëri, Nga si pas ti, përgjigja viktimës ka qenë mohuese. Ekspertët ndyshojnë për një vrasës me pages, i cili ka studuar më herët të renin dhe lëvizet e viktimës. Etuosit kanë vijuar me orë të zjatura pyetjen në punojzve të servisit, ku nartë polia ka marë makinën për para se të vritej. Pas mes ditës së tentës, policia sekuestroi kamerat e sigurisë të Kura Mesit pas dyshimeve se ekzekutori ka lëvizur në këtë itinerar pasi ka kryer vrasjen. Hetuesi shpresojnë që nga kamera të gjenë edhe momentin kur autori ka dhigur motorin në krahun tjetër të ulës, megjithëse vrasësi është kujdesur të veprojë në një zonë ku kamerat nuk kanë fush pamje. Nart Polia la pas vajzën 3 vjeçare dhe gruan 7 zonë, sikurse edhe misterin e një ekzekutimi.